Jemi kthyer me ditë e re, edhe për fat keq duhet t'i rikthehemi edhe një herë ngjarjes që ka tronditur mëngjesin e sotëm kryeqytetin, tre shpërthimeve të regjistruara në orët e para të mëngjesit të sotëm në Tiranë, ku burimet policore thanë se shpërthimi i parë ka ndodhur në një farmaci në rrugën Kongresi Manastirit, e cila është në prodhësi të Bashkim Tahirit, i ati ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Këto janë edhe pamjet nga vendngjarja, nga shpërthimi në farmacinë që ndodhet pranë spitalit nr. 5 në QSUT, janë regjistruar vetëm dëme materiale. Grupi hetimor ka nisur punën në vendin e ngjarjes për të përcaktuar llojin dhe sasinë e eksplozivit të vendosur, ndërsa pritet të verifikohen nëse ka kamera të sigurisë të bizneseve që ndodhen përreth farmacisë për të ndihmuar më pas autoritetet në zbardhjen e rrethanave të kësaj ngjarje. Ndërkohë, rreth së njëjtës orë ka ndodhur një tjetër shpërthim pranë të parit në rrugën Arben Minga. Sipas hetimeve të para, një sasi eksplozivi është vendosur në shesh pushimin e pallatit të ish shefit të komisariatit numër 3, Alfred Numani. Sasia eksplozivit ishte vendosur në katin ku jeton oficeri policisë, duke shkaktuar vetëm dëme të vogla. Ende nuk dihet nëse dy shpërthimet kanë lidhje me njëri tjetrin. Gjithsesi, forcat shumëta policore dhe ekspertët janë në vendngjarje për të marrë pra me pjesën e hetimeve. Ndërkohë që një tjetër shpërthim, po në orët e para të mëngjesit, ka ndodhur këtë herë në rrugën Muhamet Gjollesha, pranë një objekti. Në këtë rast, nuk dihet ende se në pronësi të kujt ishte ndërtesa, por mësohet se nuk janë shkaktuar dëme materiale. Pra, shpërthimet me dëme materiale janë vetëm dy të parët, ai në farmacinë në pronësi të Bashkim Tahirit, ministri, tijatit ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, dhe në shesh pushimin pranë shtëpis, pra në palatin ku banoni i shefi komisariatit numër 3, Alfred Numani. Për më shumë informacione, sigurisht gjatë ditës, edhe në edicionin e orës 9, me njëherë departamenti informacionit, por edhe me raportime nga vendngjarja për të mësuar më shumë se çfarë ka ndodhur konkretisht me këto tre shpërthime që kanë tronditur në një farë mënyre kryeqytetasit këtë mëngjes. Në fakt është një situatë e cila besoj do të shtohet edhe me informacionet e cila do të vinë hap pas hapi në lidhje edhe me hetimet që do të bëhen dhe mundëm të bëjmë vetëm një pasqyrim në kohë reale të dëmeve në një farë mënyre të shkaktuar nga këto tre shpërthime. Duhet thënë që nuk duken rastësore për sa kohë ka ndodhur këtë mëngjes në një diferencë fare të vogël nga njëri tjetri. Megjithatë, le t'ja lëmë informacionin të minutave vazhdim dhe punës së bërë gjatë këtyre minutave që ne do të jemi në transmetim apo jo për të përcjellë një informacion ekstra më pas në edicionin e orës 9. Ndërkohë kthehemi në temën e fundit të diskutimit në këtë studio, një tjetër çështje e cila na ka ngacmuar gjatë ditës së djeshme, apo jo. Ishte një lajm, një skandal është cilësuar nga gjësitë e lajmeve për një lloj evazioni fiskal që bëhet nëpërmjet bankave, ku pasanikët shkojnë dhe depozitojnë parat në një bankë britanike, HSBC, por me filialet e saj edhe në Zvicër. Zvicra e konsideruar prej vitesh tashmë si një parajsë fiskale. Si funksionon kjo skemë dhe çfarë të këqijash, çfarë sjell për shtetet konkretisht, edhe pse në listë nuk kishte shtetas nga Shqipëria, në listën e shtetas të publikuar tashmë nga agjencitë. Do të diskutojmë për këtë çështje me Elvin Mekën, zëvendës dekan i Fakultetit Ekonomik në UET, në Universitetin Evropian të Tiranës. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Edhe me Genti Beqirin, pedagog, ekspert ekonomie në UET. Elvin, për ta nisur bashkë, duke qenë se keni edhe një uri, jepni lëndë bankare, si funksionon konkretisht dhe çfarë ndodh me një skem të tillë? Natyrisht që kjo nuk është për herë të parë, më mirë themi, gjarja ka kthim pas që në 2007-ën, por vetëm dje në mëngjes, ose më themi dy ditë më parë, u dha si lajm që kanë dalë emrat, pra do të botohen emrat e mbi 100.000 personave. Dhe kjo nuk është një ngjarje e lehtë ose e thjeshtë. Ajo që ndryshon në këtë rast, në raport me çdo ngjarje më parë, është se ndërsa kohë më parë ishin persona të cilët donin të pastronin para, me ose pa djenin e bankës, në këtë rast kemi bankën ajo që bën, ose më mërë të në një lavatriçi a banka, klientët, se si ti shmangin në mënyrë të pa drejt, ose të pa rregull taksat. Natyrisht në botë nuk ka ndonjë gjë të keqe që ti shmangësh taksat në kuptimin e mirë të fjalës. Pra, si të ndjekësh një lloj skeme, natyrisht pa bërë shkelje.
Në këtë rast bëhet fjalë për shkelje të pastër. Pra, është një bank e cila në shumë vjet me shumë klient ka bërë një gjë kryesisht të pa drejtë, pra ka ndihmuar gjithsesi klientët e saj që ti shmangin, që ti fshehin këto para. Sigurisht duke përdorur, më mirë themi, në mënyrë të pa drejtë atë sekret ose fshehtësi që jep llogaria në bankë. Pra në një farë mënyrë bankat nuk janë të detyruara në disa rregulla të përcaktuara që të zbulojnë emrat e klientëve të tyre. Sigurisht është përfituar me këtë rast qenia ose prania në Zvicër, e cila njihet si një vend, po njihet si një vend që përgjithsisht fshihen para jo të mira ose më thënë jo të pastra. Sepse dhe klientët nuk ishin të zakonshëm, duhet të emrat e të cilëve u bë me dije gjatë ditës së djeshme. Duhet bërë qartë që në këtë rast nuk bëhet fjalë vetëm për klientë këqij, më mirë themi, pra trafikant e tjerë, por bëhet fjalë edhe për kryesisht ose në më mirë themi pjesën më parë bëhet fjalë për njerëz të pasur që për një arsye ose tjetër nuk duan të paguajnë taksa për më shumë, pra për në shtetin e tyre. E qartë, është e dënueshme kjo apo është thjesht një lloj shkelje morale, nëse do ta quajmë kështu? Kjo do të ishte gjëja më e thjeshtë, po të quaj vetëm shkelje ose dëm moral, në një farë mënyre në të paktën në 5 shtete është hapur hetim kriminal. Çka do thotë që punojësit e bankës ose më themi një pjesë e madhe e rjetit të bankës do të vihet në hetim, sepse është shkelje penale. Sepse në thash që në fillim në këtë rast nuk kemi të bëjmë me klientë cilët duan në mënyrë të pa vedishme banka i ndihmon ta bëjnë këtë gjë. Në këtë rast kemi bankën e cila përpiqet me çdo kusht të ndihmojë klientët që të shmangen taksave. Të vi pranë kërkesave. Në farë mënyrë banka është me vetëdije të plot, po me vetëdije të plot kemi një bankë jo të vogël, e cila për shumë vjet me radhë ndihmon jo 1-2, po më shumë se 100.000 klient që ti shmangen, pra dhe shumat totale bëhet fjalë për një vlerë jo të vogël, që është diku mbi 100 miliard dollar. Pra është një vlerë maramëndse. Duke pasur qartë edhe këtë që nga vende nga cilat vijnë, dallohen për një normë shumë të lartë takse. Pra, Zvicër, Francë, Shtetet Bashkuara. Pra, ku mbi 35 ose 30% të këtyre të ardhurave, duhet të shkojnë pa tjetër taksa. Në qartë, duhet të shkojnë shtetit. Në shifër e madhe, jo e vogël. Po, për të vazhduar, Gent, përmendi Elvini edhe disa nga shtetet, po i pashë edhe Greqinë. Greqia ju në kudo. Edhe faktikisht, kjo gjë është e vënuar, sepse listën shteti grek, në mos nga bëj dhe një portal grek e ka publikuar vite më përpara dhe për ironin faktikisht në vënd të përndi që ishin personat që kishin normalisht kishin logaritë dhe kanë abuzuar ose janë në kundërshtim me ligjin, është dënuar redaktori i portalit që ka publikuar dënën. Se ka për me dje lajmi dhe këtë zbardhje. Sepse, do më thënë, ka dhe zgjidhje të tilla, faktikisht dhe nuk është e vetme, sepse edhe në Shtetet Bashkuara ka pasur disa vite më përpara një situatë shumë të ngjashme, po me një bank tjetër, UBS-n, individi cilët si nxorë informacionin, pavarësisht se u shkojnë në gjyq, në mos nga bëj ka qenë në Florida, që u zhvillua gjyqi, si përfundim, individi që pësoj nga vendimi gjykatës edhe gjykimi dhe që mori dhe vendim me burg, ishte personi që nëzori të dënat. Pra është një situatë faktikisht nuk është se është e kove të fundit, për vite me radhë është një loj-loje apo beteje e përhershme midis mbledhësit të taksa dhe taksa paguze, sidomos atyre që normalisht për fat të mira për të keqë ka një barë gëgjat të madhe në pagin e taksave. Në këtë rast është e kuptushme që mund temi mund tjetë edhe në thonjë zë një lojë këndshme, problemi nuk fshjet kërësisht e këtajt një vit, po fshjet edhe për problemet të tjera më të rënda. Pra flitet edhe për evazionet ose
financime, stimulime të akteve terroriste, problemet të tjera që lidhen me rendin botërore dhe me gjërë. Pra, faktikisht, thelbi kryesor dhe problemi i madh mbetet te kjo pjesë, sa te pjesa që po themi kot, Valentino, Rossi apo Valentino, ai modës kanë bërë një evazion disa milion dollar apo disa milion euro. Ose Luciano Moggi. Ose Luciano Moggi. Apo të tjerë që... Përgjithsisht persona që të cilë kanë shumë para, kjo është e keqja. Nuk për nga të smoj me lini dhe këtë kjo pjesë, por që normalisht është një loj prehe dhe gjatari që fillon të ndjekin për herë, për herë më shumë të lajme do vinë, herë pas herë, është një loj... Pra që historie vjetër, tjeshtë anje është momenti që del në paj një vërtet të mbartur prej kosht. Përsa ko egzistojnë bankat offshore, që merën posaçërisht ky është fokusi tyre, pra normalisht të ndimojnë personat të fshejnë të ardhurat, dihet që pjesa për shumë të gjithë më të pasurit në Amerikë, pa tjetër kanë disa llogari bankare offshore, kuptohet që Zvicra është më preferuar për faktin që sistemi bankar është shumë më i avancuar, shumë më i sigurt, por ka dhe vende tjera. Kipro para ca kohësh u bë pjesë e një mësimi të fortë kryesisht të Gjermanisë dhe Francës, pra vendeve të Bashkimit Evropian, në mënyrë që të publikonte dhe patjetër historinë e dim, normalisht që, por në ato vende, pak në Kipro, llogaritë bankare nuk ishin të këtyre pasanikve që ne i dëgjojmë emrat sot, por kanë qenë të individëve të tjerë që vinë kryesisht nga Lindja, Rusia, apo vende tjera, që normalisht fondet janë mund përdorën e për, le themi, pjesë të tjera të rrezikshme, se sa thjesht një evazioni i thjesht fiskal. E qartë, është një skeme thjesht, Elvin, si funksionon? Apo thjesht ti shkon, depoziton, shkon bank, depoziton parate dhe kaqë? Natyrisht, nuk është kaqë e thjesht, duhet kaloj në disa stade fshehje, pra në i farmë një nuk është thjesht që shkon me një çantë me parate, thjesht i qonë në Zvicër. Pa tjetër, pikërisht kjo është pjesa më e rëndë në këtë rast, sepse banka në fjalë ka bërë disa manipulime, përsa i përket këtyre transakcioneve, në mënyrë që gjithë shka të rrjedhë i qetë, pasër dhe fshetë. Pra në i farë mënyrë klientët mos të kishin asë një rasë që të mund të zbuloheshin. Në i farë mënyrë, edhe mënyrë se si ka dalë, këj lajmë është në qikë si... I qëndiqë. Unë inspiracion. Pra në i farë mënyrë janë vjedhur këto dhëna dhe janë shpërndarë. Pra nuk është thjesht që ka shkuar një... po themi një autoritet, dhe të ketë thënë që duam logaritë e klientëve X e tjere tjere. Emisioni Panorama e ka zbuluar. Ato nuk kanë të drejtë faktikisht, në mbrojnë dhe me drejtë e privatsisë, por në këtë rasë për shumull, në vazhdim falë, se të ndërbrej Valvin, ka qenë një histori, ta mamë si që tha banale, individi ka qenë duke bërë pushimet, di kishe marë, të gjithë të dhënat pasi ka qënë një punësuar si ekspert në IT dhe vetë Zvicra e ka kërkuar me sa duket ka rënë në gjurëmën që diçka një informacion ka dalë nga database-i tyre, i ka kërkuar autoritetet franceze të arrestojnë personin dhe në momentin arrestimit në vënd që të deportojnë në Zvicra për të përgjigjur letemi gjukatës për qështjen që faktikisht është një thyre e ligjit bankare dhe ligjeve në fuqi, por që ai ka filluar të bashkëpunoj me autoritetet franceze dhe ka zbuluar pësaj dhe vetë Franca më pas ka filluar të japë informacionet gjitha vëndëve, duke filluar nga Italia, Spanja, dhe më radhë gjitha informacionet të individve që kanë qënë të listuar me logaritë fshehura në Zvicër. Pra, pavarësisht historisë, normalisht duhet kemë parasysh që Zvicra ka qenë fokus të këtyre çështjeve nga Shtetet Bashkuara, nga Bashkimi Evropian, dhe pak kanë parë ku kalojmë në një nivel tjetër të transparencës bankare të vendit tyre. Por siç e dim, Zvicra në radhë parë për këto, për sistemin bankar dhe për numrin e madh bankave dhe për, le të themi, njihen botërisht. Pra, është e vështirë t'i godasësh shumë shpejt dhe në transparencë
një vend që atë e ka, le themi, është institucion. Është sistem, është sistem. Elvin, ajo që më bëri përshtypje mua ishte që nuk ishte askush nga Shqipëria. Ne këtu kemi skema të sofistikuara, po edhe jo të sofistikuara evazioni. Lajmi ishte që s'kishte asnjë shumë, pra shuma ishte zero dhe kishin vetëm një klient, pra ishte në qikë e pa qartë. Kjo pjesë, pra ishte të pak të një, po, ishte person, një... po pa një shumë përcaktuar. Rasin në fjalë ishte që nuk mund të botohoj, më mirë themi, emri ndo një klienti, po që se nuk qenë tre klient, pra nga një shtetë duhet ishin të pak të në tre vetë, dhe do të bëje mundur që të dilte edhe shuma dhe emri klientit. Natyrisht, nuk është e thënë që pa tjetër këto loj parasht të qohën në Zvicër. Shqipëria është një vënd... Sëpse më të kërështë të kërështë. Bëhet fjallë për një bank. Bëhet fjallë për një bank. Po ka dhe dhjetra bankat të tjera që në një mënyrë tjetër kanë këtë loj skeme. Pra, ajo që dhe bje në sy në këtë rast është që u pa qartë se qëfar u bë, se qëfar është bërë. Dhe kjo mund të hapi shtegun që në mënyrë më të drejt, pra në mënyrë jo ka që pa drejt, në që se mund të themi, kështu pasi klienti e tha që mënyrë se si u bë në 2007 është punuar me të dhëna të vjedhura. Pra nuk është punuar me dhëna pra të drejta, me një të drejt. Nuk është bërë një jetim i drejt, pra nuk ka ardhur nga poshtë lartë, por është bërë në mënyrë në qikë të padrejt. Do thonë një padrejtësi e vogël, mund të shojë në një padrejtësi më të madhe. Pra një farë mënyrë është thyer besimi klientit, dhe kjo është, nuk është gjë e mirë, pasi kjo është gjë e shenjtë për një bank, cila do qoftë kjo bank, sa do, ku do qoftë dhe si do që tjetë kjo. Kjo bank, me gjitha të kjo mund të thash, mund të kërë një rrug të rep për të hapër një rrug më të drejt, pra për të kërkuar të të dhëna. Në rrasë se do vim të klientët tam, tam që ka qindra bankët tjera në Zvicër, cilat mund të kenë këtë loj fati në thonjza. Kriterin për i tre. Nuk është problem për tre, për më gjenë dhe më shumë. Bëjt fjarë vetëm për të bankët që nuk ka një ose ka vetëm një klient që mund të ketë një shumë në 1 milion dollar. Eksakt, ose varet mënyrën se si ka filtruar individin që ka marrë. Mund të ketë njësur nga shumë më të mëdha ka zbritur dhe ka mbytur në një fik. Ose mund të jetë me emër të klientëve të huaj. Se gjithë këto të tjerë janë ekspozuar. Me emër të klientëve të huaj, pra para të ardhura nga Shqipëria. Për më tepër që nuk është se ka në një përpjekje shumë të madhe, pasi edhe në Shqipëri për këtu ku jemi me këtë stadë zhvillimi, nuk është ka që vështirë të ta bësh. Jo në banka, sigurisht nuk ka lytë me në asë njeri ta bëjë në banka dhe nuk ka banka në Shqipëri pak të në djenin time që të ndimoj klientët shqiptarë të pak të në Shqipëri. Në rente në Shqiptarë, pa. Që ti fshehin në këtë lojë mënyre paratë. Për më tepër që Shqipëria nuk lejon ose nuk të jepë të lojë mundësie, pasi nuk ka tregje dhe instrumentat të tila që në një mënyrë se tjetër, banka mund të ndimoj klientin që ti tjetë tërsoj, ose ti fshehi. Po si mund të fshesh tu, i fshe po shumë të nda para. Ka mënyrat të tjera. Ka format të tjera. Ekonomi ka plot mënyrat, pak të në Shqipëri, në stadin tonë, dhe zhvillim. Do, apo është një biznes dhe ja. Që mund të fshehesh pak para, ose një shumë, natyrisht tu nuk bëhet fjarë për shumë jashtë zakonisht të mdhaja, po për shumë të voglat mesme, të rangën 100.000 euro, mund të fshihen dhe këtu, dhe më thënë nuk është të ka. Jo vetëm në Shqipëri, në çdo vënd botës, eksiston kjo loj evazioni. Por kur bëhet fjalë për evazion në banke, këtu bëhet fjalë për shumë vërtet, të mdha dhe shumë të mdha. E qartë, Gent, për ta përmbyllur, me që përshkojmë edhe drejt fundit, qëfar i sjell ekonomive të vendeve respektive një gjë e tillë? Sigurisht që janë para të parktuara në kuadrin e taksave. Është e qartë që sa më pak të vilet, dhe mos kur ka evazion të madh, bie që bara fiskale të rritet më shumë. Dhe të rritet më shumë në njërë të padrejt të pjesa që paguan. Pra kjo është padrejtësi. Është një lloj alarmi që normalisht i bën mirë, le të themi, gjithë atyre të tjerëve që bëjnë apo do përpiqen të bëjnë që në një moment caktuar gjërat mund të dalin që të stimulon më mirë të jesh në një formë të drejtë, të jesh të drejtë me ligjin, të jesh i barabartë, domethënë me të gjithë,
se sa të gjesh mënyra alternative dhe cilat në farë mase, në kohë të ardhme, ndoshta do të paguash më shumë. Sepse këto që kam bërë evazion, normalisht paguajnë jo vetëm vlerën që i mungon, po pa tjetër që kanë edhe gjobat të tjera, gjë që fillon dhe multiplikohet ose shumë fishohet shumë. Pa tjetër që për fatë mirë, le temi ne, si që tha dhe Elvini, evazionin pak të në flasën për vëndin tonë, nuk është i këtyre niveleve për faktin e zhvillimit ekonomik apo dhe shumave që qarkullojnë, por është, le temi, një mënyrë ndërgjegjësimi që gjithë njerëzit duhet normalisht të paguaj në mënyrë të drejtë, në mënyrë që edhe zhvillimin tjetë normal, po edhe që mos ketë një loj pa drejtësie, sepse sa më pak, e thashtë dhe në fillim, sa më pak të ardhurat të mbledhë i qeveria, aq më shumë do filloj të rrisi barën fiskale në mënyrë të pa drejtë, sepse do të shpërndaj pasaj dhe me gjitha të tjere, diku do të mblidhen, duke pasur parasysh ekonomia është për herë më shumë kërkuese për të investuar. Ne kërkojmë për herë më shumë investime, për këto parat nuk do vinë, nuk bie nga qeli, pa normalisht do fillon të mblidhen nga taksa paguese. Ju falenderojmë të dyve në këtë bised në ditë e re dhe post super sfidës Juventus Milan, fituar nga Juventusi, Elvini tifoz Juventusit, Genti Milanit, unë i Interit, stelat i po arbitri. Duhe pa tjetër që... Përruatur balansat. Falenderit, ishe me Genti Beqirin edhe Elvin Meken nga Universiteti Europian i Tiranës, përfunduam këtu të dashur miq, nuk nga mbetër gjithë tjetër, vetëm t'ju falenderojmë për vëmëndjen, takimi. Nesër, në orën 7, vazhdoni që ndroni në orën 1. Ne po ikim.